Kusione ligjore, na s'morën vendime. Edhe ata kanë drejt të japin... Ata morin vendime, zoti Sadiku. Ata nuk kanë drejt se kushtetuta e Republikës është opsi përfundimtar që e gjykata kushtetuese e interpreton përfundimisht kushtetuta. Edhe Poenta ime është kështu. A jep deklarat politike thotë kjo nuk është në përputhje, po thotë ne nuk kemi se si. Është lëvizje në antishtet. Matush, levis le të kry. Se si që deklarat që ashtu, është kundër shtetit Kosovë. Levis le të kry. Dëgjova, zotë. Ajo dhe ajo. Nëse deklarojnë që ashtu, kush do qurë, është lëvizje anti-shtetit Kosovë. Unë nuk jam në pajtim me këtë, thotë sepse është kundër kushtetuese, por thotë e zbatoj sepse vendimi është kushtetuese. Që kjo është me rëndësi, me zbatu. Jo mu pajtua, mos mu pajtu. Nuk jena në shoqëri totalitare. Edhe gjykatës mbrana gjykatës atje nuk jenë pajtu. O, Matushi! Të cilët nuk e kuptojnë idenë, as frymën, as gërmën e kushtetuesve. E aty në dy gjykatësve që ajo që s'ju pajtu, çka ju thu? Ata dy gjykatës që s'ju pajtu, çka ju thu aty? Nuk përgjigjem mon të aty. Qeta, si të u nuk përgjigjem. Jo, asni, no comment. Qece, si të u nuk përgjigjem. Qece. Është poenta. Ja kun kryer e mi. Me rëndësi të e kuptove. Unë e kun kryer me juve. Pedin që e kapim që ajo është me rëndësi. Jo bre, Jo, se cilë mas fundja fundi ke vendime tona. Është poenta të zbatohet vendimi, kjo është zbatu. Gjithmonë janë zbatu vendimet të gjykatës. Zotë Sadiku, fjalët e që dyne dy kolegëve. Fjalët e Dimolit. Po dojnë me kallëzu popullit Kosovës që nuk e kanë ndërmend me njoftë verdiktin e gjykatës kushtetuese. Qysh nuk e një. Asnjëherë s'ka ndodhur, m'fal. Ne po shprehim knatësi dhe pa knatësi e fundit i cili, i para këtij, i cili ka thonë, deputetët e Republikës Kosovës në marrëveshjen e mirëbesim, shumica parlamentare që ka fituar grupin më pas parlamentar në zgjedhjet e shkurtit, obligohet që marrëveshjen e mirëbesim me grupe tjera të themeloj institucionet. Gjë që se kanë bërë, nuk e kanë zbatuar verdiktin e gjykatës. Shumica. Prandaj asket shihet ashiqare kanë shti Dimolin me thonë, se vetë zguzojnë për ndërkombëtarëve, e kanë shti me thonë Dimoli që nuk dojnë me zbatu verdiktin. Mirë po tash u tha këtu, kjo është këtë shqiptarët e shqiptarët edhe këtë kosovarët kanë me ditë, ku shon tash bllokuesi, tash dihet, s'mund më shef mo. Kërkush ma të blokatave. Po gjykata nuk po të votu këto. Po gjykata s'po thot votu që to. Gjykata po thot që ky ka drejt me propozu veç. Çdo po thot, ky nuk po tregon ty votu këto, votu ato. A mund të ketë situatë kur për herë të parë mund të shembull e marrim në anën tjetër, mund mos zbatohet. Do të zbatohet kanë me votu, s'kan qa me bu. Kjo është e pa drejt, sepse është kundër kushtetutës. Ne një pikë 3, ne një pikë 4,